Forma e riprocedimit të ndryshimeve kushtetuese po nxit debat mes njozve të çështjeve kushtetuese. Disa nga ta vlerësojnë se ky proces duhet të kthehet në pikën zero dhe ndryshimet e propozuara të kalojnë nëpërmjet gjykatës kushtetuese dhe ka të tjerë të cilët vlerësojnë të panevojshëm dërgimin në kushtetuese. Drejton Selmanaj nga Instituti Demokratik i Kosovës thot se duke u bazuar në dokumentet legale apo të aplikueshme në vend, qeveria duhet të ndjekë këtë rrugë. Fillimisht duhet të ndryshohet amandamenti, të dërgohet në gjykatën kushtetuese dhe më pas të procedohet në kuvend. Sipas tij, kjo është rruga në bazë të rregullorës së punës së kuvendit të Kosovës. Po nëse eventualisht mendohet se shkon në një rrugë tjetër, e cila s'po duket kjo do të jetë, që qeveria ta riprocedojë të njëjtën gjë, kjo çështje nuk është parapara me rregullorin e punës së kuvendit dhe mirë që nuk është parapara, sepse rregulloria s'mund parashef situata kur kuvendi vendos për një çështje dhe pas 2-3 ditësh ose një javë sillet të njëjta çështje edhe një herë. Por nëse kjo çështje sipas tij procedohet, atëherë shpërfaq ndjesinë ose mungesën të dinitetit dhe integritetit të kuvendit, sepse është e pamundur të ndryshohet mendimi i deputetëve për një kohë kaq të shkurtër. Kërkesa e bashkësisë ndërkombëtare sipas Selmanajt është në kundërshtim me propozimet e opozitës, prandaj propozimi i tyre duket larg i realizueshëm. E në anën tjetër, Mazlum Baraliu, profesor universitar, e sheh të panevojshëm dërgimin e amandamentit në gjykatën kushtetuese. Ai vlerëson se kushtetuesia mund të vlerësojë vetëm kapitullin 2. Mundet mendojnë që me të njëjtat manierë dhe me të njëjtat propozicione të shkohet përsëri për arsye se mund të ketë bumerang, apo jo, mund të ketë thjesht të njëjtën përgjigje, madje edhe një përgjigje që mund të jetë edhe më e vendosur. Baraliu thot se për specialen qeveria duhet të konsultohet dhe të koordinohet me opozitën në radhë të parë, por edhe me njerëzit e shkencës dhe faktorin ndërkombëtar në mënyrë që të ketë një solucion konsensual.